Po, jam kurios ta di edhe opinionin e Topallit, Topalli kërkoi më herët, por tani erdhi koha, erdhi dita. Edhe në momentin për ta thënë nëse ja ka më drejtë se jo. Mendoj që deklarimi i të parit pjesë islame në Kosovë është antikushtetues. Antikushtetues. Është antikushtetues sepse është përzgjedhje drejt për drejtë në çështjen e punës së shtetit. Ai mund të ketë mendim privat. Por feja edhe shteti ndome me kushtetut tek ne. Prandaj në këtë kuptim, mendoj që është gabim qëndrimit cilin ai shpreh publikisht. E dyta, i pari i fesë islamin në Kosovë nuk është fare neutral, sepse është bukur i fshehur mendimi i tij. Ai thon nga një ran shteti sindikatën dhe të njëjtën kohë mban qëndrimin e mbështetje qeverisë, sepse thotë që kjo duhet rregullohet me ligjin për pagat. Pra rregullohet ligji për paga edhe rritën rrogat. Pra mban pozicionin e qeverisë, në këtë kuptim as neutral nuk është. Dhe edhe kjo çështje e fesë, e marrjes qëndrim, majtjes anën pushtetit aktual, mendoj edhe pse feja gjithmonë ka majt në farë mënyre anën e pushtetit, por mendoj që nuk i takon kohës tonë. Dhe për mua është ky një gabim shumë i rëndë, i cili nuk duhet të përsëritet. Feja edhe shteti janë dy çështje të ndara. Mirë, çështjen e medresesë dhe çështjen e fakultetit studime islame, nëse arsimimi i lartë nuk është në grev për momentin, o pjesa tjetër po, nuk është se edhe bashkësia islame e Kosovës është larg. Se i ka dhe institucionet arsimore... Bashkësia islame i takon me fol për gjitha çështjet që kanë, edhe politike që kanë bënë me bashkësinë islame, mund të marrin qëndrim. Ka qenë për shembull ligji për zhurmën, të gjitha bashkësitë fetare kanë marrë një qëndrim të caktuar. Edhe bashkësia fetare islame ka marrë një qëndrim. Në çështje është fjala për të për çështjet që kanë të bëjnë me fenë drejt për drejtë, mund të marrin qëndrim. Ama unë mendoj që është absolutisht jo korrekte që i pari bashkësisë islame të marrë anën e qeverisë. Kush do të qofë në qeverisë? Po thamë pse është qeveria kurtë tash. Edhe Topalli edhe Matoshi po e konsiderojnë antikushtetuese. E po duaj blejmë një shprehje në islam nuk ka lidhje me këtë. Sepse domon Zoti është një. Po.